qindra banor të Laprazës, Pesmaj, Kombinatit, Paskuqanit, Shkozës e Merav, të cilve u merret prona. Kemi ardhë pranë ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke parë se ambasadorja është mjaft e përfshirë në jetën politike, shoqërore, civile të vendit. Kemi ardhë që t'i bëjmë një apel ambasadores Shteteve të Bashkuara që ashtu si që e aktive në jetën politike, shoqërore dhe politike, civile të Shqipërisë, të jesh më e përfshirë edhe përsa i përket shkeljeve dhe shpërdorimit të tyrave që bëhen në emër qofteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si që ndodhi në zonën Onazës Madhe, në zonën Asirit para 2-3 vitesh, ashtu si shmë të ndodhë dhe nesër. Kërkojmë nga ambasadorja Kim që të ndikoj që të kërë reflektim banorët njës parlamentarit që marrin ligjet gabuara, që një ditë vetme të marrin dhe të hartoj një ligjë sakt, të posaqëm, për pronët, nuk po kërkojmë luks, nuk po kërkojmë asgjë, thjesht të na njëhet prona me ligjë, që nesër, kur të na vinë fadromët për banesave tona, të marrim atë që ka na takon. Të na trajtojnë njërë të vetme si shtetas Amerikanë në Shqipëri, si që trajtojnë shteti juaj, zonjë, qytetarët e vetë, me dignitet. Kërkojmë dignitet, kërkojmë respektim ligji, kërkojmë që t'jemi denjë edhe ne, që themi osa mirë me qënë shqiptar, nuk duham themi osa keq me qënë shqiptar, dhe osa mirë me qënë Amerikan, osa mirë me qënë Anglez, osa mirë me qënë Gjerman, Suedez, por du themi për një ditë vetme, osa mirë me qënë shqiptar. Kërkojmë ndihmën tuaj, zonjë. Ndihmën tuaj nuk ka munguar. Kërkojmë sërish ndihmën tuaj. Faleminderit. Kush do që t'i drejtoj, t'i adresoj një fjalë. Hajde më parë. Unë për vete me shemet, mua me shemet shpije me datën 22 zonë ambasadore. Unë kam vetëm një kërkes, me prendo vizet dhe të parasitëm në Amerikë. Ju lutëm, nuk kam asgjë për të humbë këtu në Shqipëri. Ju lutëm me prendo një vizet dhe le të vim në Amerikë. Faleminderit. Atëherë tani jemi drejtuar të ambasada amerikane në një mënyrë apo në një tjetër t'i kërkojmë ndihmë ambasadës amerikane, ambasadores, që të me qëra shumë aktive në politikën shqiptare, të shofë edhe se si protestojnë poplë shqiptarë për një drejtë themelore për me stërhu kokën e tyre me mbrojtë shpijat e tyre. Sepse ai kryeministri po na i prish shtëpijat pa ligje, pa asë një gjanë. Pra ndaj i thep edhe njëherë ambasadores amerikane, shumë aktive dhe shumë mirë bënë që e aktive, por aktivizohu një qikë të lutëm edhe me këto protestus që janë këtu që ti ndimbojsh me mbrojt shtëpit e tyre. Zonja ambasadore, te kemi dëgjuar peshkuj madhe ka dhanë ajë para arë si jëtë. Ku është peshkuj madhe, thuj ti, kryeministri shqiptarë? Ky popull këtu është peshkuj madhe. Ne jemi qytetarët e Shqipërisë që paguajmë taksat. Prandaj, shikoj se njëf mirë peshqit e mdoj, merë masa ti për to se këtu nuk ka drejtësi dhe jepju nga një shtëpi këtyre banorëve. Ose jepju viza gjithve këtyre të vinë dhe të jetojnë në Amerikë, sepse jemi qytetarë të rregullt, jemi shumë patriot. Prandaj, jepju vizat dhe të rrinë të gjithë peshqit e mdoj të banë qef në Shqipëri. Ky është mesazhi i këtyre protestuesve që kemi dalë sot këtu. Faktu duhet të shoha edhe diçka tjetër. Çdo banor këtu e ka krijuar Amerikën e vet në banesën e vet. Çdo banor këtu e ka jetuar ndër amerikanëve në banesën e vet. Një ëndër e cila po shëmbet. U shëmbet dje. Do shëmbet me datë 22 shkurt. E para që nga me 9, ndjes. Ka njoftu dje. Që ka njoftimi i ri ky? Se u kanë dhënë gënjeshtrën, mashtrimin dhe vetëm gënjeshtrën.